Horoskopi ditor e premte, 11 shtator 2020. Dashi, ditë mbushur me tension do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Në disa momente mund të keni dhe debate të zjarta me partnerin tuaj. Beqarët do të jenë gati për gjithçka, vetëm që të mos qëndrojnë më të vetmuar siç janë. Ka mundësi që takimet më të bukura të ndodhin gjatë një ceremonie pune. Buxheti do të jetë më I mirë se asnjëherë tjetër. Përfitoni për të bërë investimet e nevojshme. Demi. Ditë mbushur me debate dhe mosmarrveshje do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Xhelozia juaj e tepruar do e acarojë atmosferën më tepër. Beqarët, sado që të mundohen, nuk do ta ndryshojnë dot statusin e tyre. Yjet nuk do t'i kenë në krah. Në planin financiar, maturia dhe largpamësia do t'ju ndihmojnë të mbani gjatë gjithkohës situatën të qëndrueshme. Binjakët. Ditë që do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të bini dakord për çdo gjë me partnerin dhe do t'ja kaloni mirë pranë njëri tjetrit. Beqarët do të takohen me persona intelektual dhe do të fillojnë me ta një lidhje fantastike. Kjo do të jetë dita e tyre më me fat. Financat nuk do të jenë të këqija. Megjithatë, duhet të bëni kujdes kur të shpenzoni. Më mirë të mbeten disa para më njanë gjithmonë. Gaforia. Jeta juaj në çift nuk do të ketë asnjë lloj problemi gjatë kësaj dite. Do të dashuroheni gjatë gjithkohës pa dorashka dhe kënaqësitë do të jenë të veçanta. Beqarët ka rrezik të tërhiqen nga persona pa asnjë vlerë dhe mund të hedhin hapa të gabuara. Me shpenzimet, po nuk u treguat arsyeshëm keni për të patur probleme. Mos u mundoni vetëm për kënaqësitë e çastit. Luani. Jeta juaj në çift do të kaloj një periudhë të vështirë këto kohë. Nuk do të ndjeni as pak mirë në disa momente dhe mund të qani nga debatet që do të lindin mes jush. Beqarët duhet të presin edhe pak kohë që të kenë ndryshime në status. Sot nuk do të jetë dita e tyre me fat. Gjendja e financave ka për të qenë jo e mirë. Kurse jini ato para për të kryer shpenzimet më të domosdoshme. Virgjëresha. Sado që të mundoheni nuk do të mund të bini në një mendje me partnerin tuaj sot, se cili do e shoh botën në këndvështrime të ndryshme. Beqarët do të jenë të jetëjoshës dhe sharmant dhe do të arrijnë të bëjnë për vete shumë shpejt atë që pëlqejnë. Në planin financiar, gjërat më në fund do të fillojnë të stabilizohen. Ndihma e familjarëve ka për të qenë thelbësore. Peshorja. Ambienti ujor do të jetë shumë I ngrohtë për juve që jeni në një lidhje. Me partnerin do të kuptoheni edhe pa folur sepse shpirtrat tuaja janë binjak. Beqarët nga ana tjetër do të realizojnë takimin më të bukur të jetës së tyre në orët e pasdites. As vetë nuk e kishit imagjinuar ndonjëherë se jeta mund t'ju ndryshonte kështu. Në planin financiar do të jeni me fat dhe gjendja do të jetë e kënaqshme. Akrepi. Jeta në çift nuk do të jetë gjatë gjithkohës e mirë sot. Në mëngjes do të jeni në humor dhe më pas për shkak të disa problemeve në punë mund të bëheni me nerva. Mos ja nxjerrni çdo gjë partnerit tuaj. Beqarët po nuk tentuan të dalin me dikë, nuk kanë për të ndryshuar dot statusin e tyre. Në planin financiar do t'ju duhet të kufizoni akoma më tepër veten tuaj që të mos mbeteni pa para. Shigjetari. Pasioni do të ndizet fuqishëm gjatë kësaj dite për ju që jeni në një lidhje. Do të ndiheni shpesh si mbi re dhe kënaqësit do të jenë më të forta se më parë. Beqarët nuk do të ndihen shumë mirë me ata që I joshin dhe do të preferojnë të mos I pranojnë propozimet e tyre. Në planin financiar, vështirësit do të mbarojnë, pasi një shumë të mirë parash ju do të merrni nga disa familjarë. Britsjapi. Yjet do të jenë pozicionuar mirë sot në jetën në çift. Do t'ja kaloni për mbrekulli me partnerin dhe nuk do të doni të shkëputeni për asnjë çast prej tij. Beqarëve nuk do t'ju interesojnë as pak ftesat që do të bëjnë disa persona, kështu që do të preferojnë të qëndrojnë vetëm. Në punë do të jeni shumë të logjikshëm dhe do të shmangni çdo debat me kolegët. Gjërat do t'ju ecin mirë sot. Ujori.
Duhet të jeni më optimist sot ju të dashuruarit pasi partneri do t'ju bëjë të ndiheni më mirë se kohët e fundit. Gjithashtu, nuk duhet të kërkoni nga ai gjëra të pamundura. Beqarët do të kenë një nga ditët më të bukura në jetën e tyre, pasi do të realizojnë takime fantastike. Ndërsa në planin financiar, situata do të jetë e kënaqshme. Do të keni të ardhurat të mjaftueshme edhe për të shpenzuar, edhe për të hequr më njanë. Peshqit. Ditë shumë e tensionuar do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të ndiheni keq pranë partnerit tuaj sepse ai do t'ju kritikojë në çdo moment. Për pjesën më të madhe të gjërave do të ketë të drejtë në fakt. Beqarët do të kenë një ditë të ngrohtë dhe interesante. Shfrytëzojeni ftesat që do t'ju bëhen. Të ardhurat do të jenë të mira pasi kohët e fundit i keni bërë me kujdes llogaritë.